Da, e di që s'është tema e emisionit sonde, veç jo nuk po muj me ignoru. E para, a i duhet Kosovës paki, menoj që po, për shkak se është investu shumë, ma dhe është investu edhe nga përkras në ndërkomtarë që duan përparimin e Shqipëris, një që shë duan edhe përparimin e Kosovës tutje, kështu që po, menoj që i duhet një spak Kosovës, se a është spaku tash instrumenti politikës, apo instrumenti amerikanëve si që mundu, zoti Peka me ngrit këtë qështje, mendoj që është budallaki për shkak se Spoku nuk po ja takon vetëm liderët e partive opozitore, po ai po arreston edhe deputet partisë pushtet, po arreston edhe ministrat qeverisë Roma, po arreston edhe ka arrestuar edhe në të kaluar ministra siç ishte rasti ministrit Tahiri e të tjerëve. Pra kjo tregon që Spoku nuk është një instrument politik për faktin që para një javë u arrestuan i deputet i Partisë Socialiste në Durrës. Kjo tregon që nuk është instrument politik, po thjesht është instrument ligjor. Okay. E anën tjetër, kjo mbrojtja që i ikën gjithmonë kompetencës lëndore, se sa ka fakte dhe prova në akuzën që kanë ngritur, sigurisht ka. Vetëm nëse përmendet një banes që ka një vlerë prej rreth 600.000 euro që gjendet në mes Tirane, domethënë vetëm që kjo vlerë tregon tash nëse hym edhe e llogaritim komplet pagën, e zotit Meta kur ka qenë presidente, kryeministër, e ministër, kryetar kuvendit dhe gjitha funksionet që i ka marrë publike, këto pagat e tij që i ka marrë për këto tokë nëse i mbledhim, nuk ta jap një shifër të tillë ti me pas një pron midis Tiranës 600 euro. S'po flasim pastaj për prona tjera, për villa tjera që është përfol shumë. Edhe ndëgjova edhe deklaratën e avokatit që e ka marrë për me mbrojtë të zotin Meta. Dhe me thënë, munges të provave apo fakteve me dalë me kundështu akuzat e prokuroris, që ka bëndë të nuk Kosovë kërë vetë në politikë. Okay. Kjo është një farë logike e avokatve jo vetë në Tiranë, po edhe në Kosovë, ku nuk kanë prova dhe fakte për mu balafaqu me akuzat që ka, gjithmonë mundohen me embullu me kitë pjesën që kjo është proces i mundum politik. A pajtohëm me mënyrën që është arrestu dje Ilir Meta, jo nuk pajtohëm në asnjë mënyrë. Një individ i cili ka mbajtur kaq shumë funksione zyrtare të larta në Shqipëri, i cili ka qenë Shqipëri, i cili nuk ka pas tendencën më të vogël për me ikë nga Shqipëria, nga drejtësia, mendoj që nuk ka qenë e nevojshme për me bëu gjithaj spektakël për me arrestu ish presidentin, ish kryeministrin, ish kryetarin e kuvendit, ish ministrin e funksioneve të tjera. Kjo po më duket që është pak e tepërt. Edhe ka njerë kërë analizën, ta kryon një farë logike të njëjtë të arrestimeve që i ka pasbua e Uleksin kohën kur pat zbarku në Kosovë, arrestimet e tipit të tilë, shohut medial, që ma teje për mu mundu, dhe mon, këtu pak kom dyshime që ka njerë edhe prokuria du mundu me imshef disa defekte të procesit të timore të tjera, mundohen me imbullu me këtë shohun medial, po në anën tjetër menoj që mënyra qysh sulmohet një instrument ligjor, juridik, që i takon pushtetit gjithësor nga ana e instrumenteve të politikës, apo edhe patericave të politikës, mendoj që është absurde, sepse nuk mund nëmi ne me etë tutje, me zhvillu shoqënin, apo edhe shtetin, në aspektin demokratik, e as ligjor, duke sulmu pushtetin gjyqësor, qysh po ndodhet edhe në Kosovë për çdo ditë, ku prokuria speciale, edhe prokuria speciale është e mirë kur arreston, apo akuzon njerëz të partive opozitare, e me njerët nesit bëhet e keqë në momentin kur akuzon apo arreston njerëz të partisë në pushtet, po kjo paka shumë është logika njëjtë balkanike që akoma nuk kemi mri me shpërthy dhe me nda pushtetit, që pushtetin gjyqësor me rëmë me krypunën e vetë, e pushtetit tjera po ashtu me krypunën të tjera.